Shiko, patjetër që ajo çfarë realisht në bën përshtypje është fakti se si nuk kemi parandalim, po themi, të ngjarjeve kriminale, as më tepër në një qytet si Shku, dihen konfliktet që janë të hapura. Për shembull, policia disponon informacione në rrugë operative për konfliktet të hapura që ndodhin që janë evidente në qytet. Policia disponon informacione për atentate apo për personazhe të cilët mund të jenë rreth kush nga kundërshtarët e tyre për t'u ekzekutuar dhe eliminuar fizikisht. Dhe çka tjetër që harrova, pra jemi në kontekstin ku familja Lici, babai në këtë rast i të ndjerit, i cili ka humbur jetën, Hamza Lici, Mustafa Lici, është prononcuar dhe në media, ka folur më herët për një kilan që i është bërë familjes tij, edhe me pështetje të zyrtarëve policor, me pështetje qeveritare për të goditur familjen e tij, sepse edhe Ibrahim Lici dhe Mustafa Lici, i cili në fillim të këtij viti në fakt ishte edhe në prokurorinë e posaçme, atje ku kërkua edhe dëshmia e tij për një dosje hetimore që më sa duket po hetohet nga SPAK-u, i mësoj pikërisht i fakti që në Shqipëri, as më tepër në Shkodër, një sër zyrtarësh, institucionesh që janë bërë bashkë për goditur familjen Lici. Dhe thash nga ana tjetër, më duket shumë e çuditshme që pikërisht një antar i kësaj familje të udhëtoi në një zonë të cilësuar si zonë, po themi, e zotruar nga kundërshtarët e tyre. E qartë, mirë. Eni Ferati, unë falenderoj shumë për informacionin që sollën lidhje me ngjarjen, ndërkohë që menjëherë lidhem me Teodorin. Teodor, e para do doja të dija se si po përjetohet kjo ngjarje në Shkodër, sepse e përmenda edhe me Enin, duket sikur ca ekuilibra prishen shumë kollaj në atë qytet edhe pastaj gjërat ndjekin njëra tjetrën. Si është përjetuar ngjarja sotme?